Jo qese Rashkës dhe Prizrenit ka njoftuar se manastiri në Banjsk është mbyllur nga hëna për vizitorët deri më 26 shtator. Mbyllja e manastirit vjen në kohën kur agresioni në Banjsk më 24 shtator do të shënojë një vitorin. Surm terrorist nga ky i cili humbi jetën rreshtëri tashmë i shpallur hero nga institucionet e Kosovës Safrim Bunjaku. Lajmi ishte i bërë ditur nga Dioqeza e Rashkës së njëjtën. Dioqeza e Rashkës dhe Prizrenit njofton opinionin se manastiri i Banjskës do të jetë i mbyllur për vizitorë të hënën të martën të mërkurë dhe të njëjtë, 23 deri më 26 shtator për arsye sigurie. Dhe për të ruajtur paqen, e cila aktualisht është një rëndësie të madhe për manastirin thuaj në komunikat, më 24 shtator të vitit të kaluar një grup paramilitar serb, të prirë nga kryeministri Milan Radojici, ishin sulmuar policinë e Kosovës. Ata për një kohë të caktuar kishin qëndruar në manastirin e Banjskës, nga i cili pastaj një prej tyre ishte larguar për në Serbim. Gjatë ngjarjes në bazë manastiri kishte përsuar dëmtime të vogla, për shkak se terroristët serb po fshiheshin aty. Kosova për këtë sulm e kishte akuzuar drejtpërdrejt Serbinë se po qëndron prapa këtij sulmi, duke qenë se terroristët posaçërisht kreu i tyre Radojičići ka lidhje të ngushta dhe është njëri i besuar i presidentit serb Aleksandar Vučić. Nga ana tjetër, Serbia nuk është distancuar fare nga ky akt terrorist, madje ka shpallur dizje kombëtare në nderim të terroristëve të vrarë. Ndërsa Bashkësia Ndërkombëtare për Fshi SBA dhe Bashkimin Evropian e kanë dënuar një zëri në termat më të harsh për këtë akt, derisa ka kërkuar që përgjegjësit të përballen me drejtësinë. Ndryshe me 11 shtator, Prokuroria Speciale e Kosovës ka njoftuar për ngritjen e akt akuzës në 45 personave lidhur me sulmin terrorist në Banjsë të Veçanit.